Nëse do të flasim sa i përket tre gjërave të cilët e lumturojnë njeriu në jetën e kësaj bote, apo ashtu dhe në botën e përtejme. Pra që do thotë nëse i realizon këto tre element, me lejnë e Zotë Gjellë Gjellalu, a i fiton lumturin e kësaj bote dhe botës përtejme. E para është falenderimin ndaj Zotit Gjellë Gjellalu për begati dhe mirësi që i të ka dhuruar. E dyta është durimi ndaj caktimeve dhe të kaderit Zotit Gjellë Gjellaluhu. Dhe treta është kërkimi i faljes ndaj mëkateve që njeriu mund të bëj gjatë jetës së kësaj bote. Realisht, ne po të shikojmë jeta e njeriu në këtë botë rrotullohet rreth këtyre tre gjërave. Ose begati, që Allahu Gjellë Gjellalu e begaton njeriun, që ai ka nevojë patjetër që ta falenderoj Zotin për këto mirësi dhe begati, ose caktim ose sprovë që Allahu Gjellë Gjellalu e sprovon dhe ai ka nevojë që të duroj në këtë rast, ose ai mund të mëkatojë në jetën e kësaj bote dhe kërkohet prej tij që ai të pendohet dhe të kthehet tek Allahu Gjellë Gjellalu me pendesë. Këto janë tre elementë që kanë tregu dietarët që nëse njeriu realisht i realizon, ai arrin lumturin në jetën e kësaj bote. Po ashtu, pa arriti lumturin e kësaj bote, pa tjetër që Allahu Gjellë Gjellalu do të bëja të lumtur në botën e përtejme, kur ai do të dali për Allahu të kryusit gjësisë. Prandaj, qëndrojmë pak e para, ku Zotit Gjellë Gjellalu e begaton besimtarin, në momenti që besimtari begatohet me mirësi të ndryshme, qofshin të mirësi fetare, apo të dynjas, a i ka nevoj që ta falenderoj Zotit Gjellë Gjellaluhu dhe është i urdhëruar që ta falenderoj kryusin e gjithësis. Sepse Zotin a jetin kuranor, qëfar thot? Wa idh të edhe në rabbukum, le in shakartum, le eziden në kum, wa le in kafartum, in në adhabi le shedit. Thot Zotit Gjellë Gjellalu në këtë ajet kuranor, thot, dhe Allahu Gjellë Gjellalu ka urdhëruar që nëse ju e falenderoni Zotin, ai do t'ju ashtojë atë mirësi dhe begati. Dhe nëse ju e mohoni, ta dini se dënimi i Zotit është i rrept dhe është i madh. Pra, Zoti Gjellë Gjellaluhu kënaqet me robin e tij kur njeriu me atë begati që Zoti i ka dhënë e falenderon Allahun Gjellë Gjellaluhu. Siç vjen hadith, thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, kënaqet Zoti me atë njeri i cili ushqehet masi u shqetë, sa begati për Zotit, thotë alhamdulillah, falenderoj Zotin që ma dha këtë mirësi, që më begatoj me këtë mirësi. Pra, falenderimin dhe i Zotit Gjellë Gjellalu për mirësit, është domosdoshëm, sepse përsa kon neve falenderojmë Zotin, Allahu Gjellë Gjellalu do të në ashtoj mirësit e ti. Nëse ti nuk e falenderon, dhe ta dish se Allahu Gjellë Gjellalu ta humbë bekimin dhe bereqetin asaj begatije, dhe dije nëse ti e mohon Allahu në rujt, ta dish se dënimi Zotit është i rrept. Dhe Allahu Gjellë Gjellaluhu e donon njeriu kur ai e shef të arsyshëm. Por, ajo që kërkohet për besimtarit që të fitoj lumturinë e kësaj bote, është që ndaj atyre mirësive dhe begative, që Allahu Gjellë Gjellaluhu ty të ka dhuruar dhe të ka begatuar, është që ta falenderojsh Zotin. Dhe falenderimi, thënë dietarët, është dy lloje, falenderim me gjuhë dhe falenderim me veprime. Falenderim me gjuhë, që alhamdulillah, kur Zoti Gjellë Gjellalu e begaton njeriun për diçka, falenderon Allahun duke e shprehur atë me gjuhën e tij, duke thënë falënderimi ta kanë Allahut. Pra kur ti ushqesh, thuaj alhamdulillah alladhi at'amana hadha at'am. Falenderoj Zotin i cili na dha këtë ushqim. Pra ti e dedikon këtë mirësi dhe këtë ushqim Allahu Gjellë Gjellalu. Ose kur njeriu vesh një robe, falenderon Allahun Gjellë Gjellalu i cili thot falenderoj Zotin i cili ma dhuroi mua këtë robë të mirë, këtë robë që un mbuloj trupin tim. Apo çdo mirësi, apo çdo begati që njeriu e gëzon jetën e kësaj bote, falenderon Zotin, sepse duke falendëruar Allahun, ta shton krijuesi gjithësisë. Po momenti që ti e falenderon, fiton dhe lumturinë prej Allahut Gjellë Gjellalu. Prandaj falënderimi me gjuhë në këtë rast është duke falendëruar Allahun, duke thënë alhamdulillah, duke përmend Zotin. Pra duke e majt gjuhën tënde në çfarë? Në ato kufi që Zoti Gjellë Gjellaluhu ka urdhëruar. Dhe duke e frenuar gjuhën
që mos t'i kaloj këtë kufi, ose mos t'kaloj ato gjëra të cilët e zemrojnë krijuesin e gjithësisë. Pra ne thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam një hadith, njeriu thot me gjuhën e tij mund të fitoj kënaqësinë e Zotit dhe hyn xhenet. Pra që do thot gjuha e njeriu ti momentin që e falendron Zotin për atë mirësi, kënaqet Allahu me ty dhe patjetër që të lumturon, po të bën për banorëve të xhenetit. Prandaj është shumë e rëndësishme, falënderimi Zotit Xhelel Xhelalu me gjuhën tënde. Dhe falënderimi Zotit Xhelel Xhelalu me veprime. Allahu Xhelel Xhelalu na tregon në një ajet kuranor kur thot "I'malu ala Daud shukra", thot punoi familja Daudit si shenj falënderimi ndaj Zotit. Pra punuan ata. Pasi ata e treguan falënderimin e Zotit me veprime. Si mund ta tregosh ti falënderimin e Zotit me veprime? Po alhamdulillah Zotit ka begatuar me gjithë mirat. E para është kryesorja është besimi në Zot. Ty Zoti Xhelel Xhelalu ka begatuar që ti të njohësh krijuesin e gjithësisë, ta njohësh ashtu siç Zoti të ka porositur. Kjo është e para. Dhe dyta të ka dhënë ty shëndetin fizik. Në momentin që ty ta ka dhënë këtë shëndet, çfarë do të thotë? Ti do ta falënderosh Allahun Xhelel Xhelalu me veprimet e tua. Po si janë këto veprimet? Namazi. Kush e fal namazin, do thot se e ka falendëruar Allahun për mirësi që i ka dhënë. Kush e agjeron mujin e Ramazanit, e ka falendëruar Zotin. Pra kush i bën këto adhurime që Zoti Xhelel Xhelalu ka urdhëruar, ai në farë mënyre e ka falendëruar Zotin Xhelel Xhelalu. Prandaj Allahu na tregon për familjen e Daudit. Pasi ata fillun të faleshin, thot Zoti Xhelel Xhelalu, "I'malu ala Daud shukra", thot dhe punonin familja Daudit, pra duke adhuruar Zotin, duke u falur, si shenjë falënderimi. Pra falja në këtë rast tregon falënderim ndaj Zotit Xhelel Xhelalu. Pra që do thot falënderimi është duke e treguar atë me çfarë? Me punë. Falënderimi ndaj Zotit Xhelel Xhelalu është një nga veprimet fisnike ose nga adhurimet që njeriu është gradë lart që njeriu ia dedikon krijuesit gjithësisë. Profeti Ali sallallahu alajhi wasallam një ditë ju ia tregon një shembull kur ishte në shtëpinë, pra dhomën e tij bashkë me Aishën, dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam po falte namaz natë, jo namazin obligativ. Jo ato 5 kohët e namazit, që ato 5 kohët e namazit ne kemi detyrë që ta bëjmë. Nëse nuk e bëjmë, duhet ta kuptojmë që ne jemi gjenafqar para Zotit Xhelel Xhelalu nëse nuk e bëjmë këtë adhurim. Por profeti Ali sallallahu alajhi wasallam po falte namaz natë. Po falte namaz natë dhe gjatë namazit natës, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam nga që rrinte gjatë namaz natës, lexonte Kur'an gjatë, ju ajnë në kamët. Kur njeriu rrin gjatë në një vend, në kamp, pa lëvizur, patjetër që ka, nga që gjaku zbret dhe ajnë dhe këmbët ejnten. Dhe ai ishte kur e pa i thaj dërgumi Allahut. Domethënë pasi erdhi keq, po rrinte gjatë në këmbë namaz natë. Këmbët ishin fryr. Dhe i tha Aisha radhiyallahu anha, oj dërgumi Allahut, Allahu t'i ka falë gjithë mëkatet e kalume dhe të ardhme. Më thamë, pse lodhesh kaq shumë? Ja? Kur t'vjen keq për i diçka, dhe Aisha radhiyallahu anha i drejtohet profetit Ali sallallahu alajhi wasallam duke thënë që pse lodhesh kaq shumë i dërgumi Zotit? Çfarë tha profeti Ali sallallahu alajhi wasallam? O Aisha, a nuk duhet të jem un abdën shekurën? A nuk duhet të jem un një rob falendërues ndaj Zotit për këtë mirësi që im ka dhënë? Pra që do thotë se adhurime në këtë rast që falënderimi i Zotit Xhelel Xhelalu në mënyrë praktike është dhe kjo, që kush falet, kush adhuron Allahun, kush jep zekatin, kush jep sadekan, këto qënë praktik, falënderimi i Zotit Xhelel Xhelalu praktik. Pra, nëse ti falesh 5 vakte, nuk do thotë që mjafton me kaq. Vazhdoje, se Zotit ka begatu me gjithë të mirësi, falit dhe synetet, se është pjesë a falënderimin dhe i Zotit. Nëse ti ka dhuru Zotit pasuri dhe jep zekatin, nuk është ti dakord nëse edhe zekatin i shlyer ndaj detyrimit, por nuk do thot që ti mos japësh sadekas, sepse dhania sadekas tregon atë që ti realisht falenderon Zotin Xhelel Xhelalu për atë mirësi që Allahu të ka begatu. Pra, nëse ti ban një adhurim shtes më shumë, brënda atyre kornizave që na ka përcaktuar i dërguar i Allahu, do thot se ti realisht je pra atyre që falenderon Zotin Xhelel Xhelalu. Prandaj falënderimi ndaj krijuesit Xhelel Xhelalu dhe me veprime kështu funksionon. Pra, falënderimi e para që njeriu fiton, që themi fiton në lumturinë në jetën e kësaj bote, po
Po gjithashtu dhe Allahu do ta lumturojë botën e përtejme është falenderosh Zotin për ato mirësi që të ka dhënë. Dhe njeriu realisht po të shohë për mirësive që i ka dhënë Allahu nuk numërohen. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, thot Zoti në ajetin kuranor, thot wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nëse juve do t'i numëroni begatitë e Zotit, nuk do të arrini kur t'i numëroni. Aq begatit më dha që Allahu xhel xhelalu të ka dhënë, saqë ato nuk numërohen. Por ne themi o Zot, falenderojmë ty për çdo mirësi që na ke dhënë. Sepse realisht neve nëse ne do të adhurojmë Allahun deri në fund të jetës tonë, prapë nuk e kemi dhënë hakun krijuesit të gjithësisë ose atë që ai meriton siç duhet. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam dhe e mill këtë pjesën e parë të hadithit ose pjesën e parë të kësaj që ne përmendëm, thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam ka prej krijesave, pra prej melajkeve, që Allahu xhënë xhelalu i ka krijuar që në momentin që i ka krijuar, ata janë futur në namaz, dikush rrin kamp. Ka prej melajkeve që në momentin që janë krijuar i rrin në ruku Zotit. Dhe ka prej melajkeve që Zoti që kur i ka krijuar ata i bin sejdë Zotit deri në ditën kur Allahu do t'ia marrë shpirtin, deri në kiamet. Sa është? I muj, i vit, i Zotit disë sa mira e mira vite, ata rrinë në këtë gjendje dhe kur i vjen meleku për t'ia marrë shpirtin, ata ngrenë kokën dhe thotë: "O Zoti ynë, ma abednake haqq ibadetik." O Zot, nuk kemi adhuru siç e meriton. Pra o Zot, nuk kemi falendëruar siç e meriton. Pra që do thot subhanallah, Zoti na fal, por rëndësishme është që njeriu nëse begatohet me një begati prej Zotit, falenderoje krijuesin e gjithësisë sepse kush e falenderon Allahun Zotit do t'ia shtoj plus kësaj dhe Allahu xhel xhelalu do ta lumturoj. Kjo është e para. E dyta është që kur njeriu, sepse në jetën e kësaj bote njeriu përballet edhe me sprova që Zoti Gjellalu i ka caktuar njeriut, neve për besimit që kemi, është besimin kaderin e Zotit. Dhe kaderi Zotit ka disa loje, kader në të mirë dhe kader në të keqe. Ne nuk do të jemi si ata njerëz që kur i vjen e mira falenderon Zotit, dhe kur i vjen e keqe, thot o Zot, pse ma banë ti mu këtë veprim? Ja, nuk do të jemi këshu. Se kush e banë këtë veprim, ose kush është këshu, aje nuk është mirë njohës. Aje është mos mirë njohës dhe bukshkalë. E kujton Zotin vetëm kur është mirë dhe kur është keq e harron. Nuk shkon kjo. Prandaj, dhe njeriu gjatë jetës do përballet me situata të vështira dhe me sprova të ndryshme. Prandaj edhe në këtë rast ai duhet patjetër që kur përballet me këtë lloj sprovash, duhet që të duroj. Prandaj Zoti Gjellaluhu thot në një ajet kuranor: "Ma asabe min musibatin illa bi idhnillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalba." Thot Zoti Gjellaluhu në këtë ajet kuranor: nëse ju prek ndë një fatkejsi, dijeni se ka lodh me lejen e Zotit. Kjo është e para. Dhe kush beson Allahun, Zotit do të jauzoj zemrën ti njëriu. Që kuptoj me këtë ajet? Kuptoj me këtë ajet që çdo gjë që na vjen neve, smunje, sprova, vdekje, apo ku qërë do loj, thot Zotit Gjeli Gjelalu ka ndodh me lejen Allahun. Do të kuptojmë që kjo që na ka ndodh është se Zotit Gjeli Gjelalu kishtë saktuar dhe prandaj ne duhet durojmë. Ne nuk do të themi, shiko, nuk ishe njësë për mu, ishe njësë për tjetëri. I ngjojmë të saj njërës, që kur likin në një rrugë, u thojnë, po flasin, po ikin për Tiranë. A i realisht nuk do të tikte me në Tiranë, po dikush i thotë, pa hajta, hajta, nisemi. Edhe nise. Ka të dara Allah, mund t'i nodhi aksident rrugës, dhe thotë, realisht, nuk ishte njësë për muaj aksident. Nuk ishte njësë për muaj aksident, ishte njësë për filanin. Po që pata unë që vajta? Se po mos kisha vajtur, nuk do nothe. Ja, nuk është kjo. Edhe nëse ti do rrije në shpitate, prap Zotit i kishe caktuar kader për ty. Pra ajo që anis për ty, nuk është se ishte gabu për dikë tjetër, ishte për ty. Dhe ajo që nuk ishte anis për ty, nuk ishte për ty. Pra nëse do të thot dikush, por e hajde se të ikim deri në Tiranë, dhe ti thu kam i punë, realisht, dhe nuk vjen, kishe dëshirë të shkoje, po nuk shkon dot, dhe ndele, dhe ai që iku, i ndodhi aksidenti dhe u përplas, nuk mund të thuash se ishte nis për mua, jo pa hangu filani, jo, nuk ishte nis për ty. Ishte nis për atë. Se çdo gjë dhe çdo caktim dhe çdo gjë që ndodh në këtë botë ndodh me lejen e Zotit. Nuk gabojnë caktimet e Zotit, pra askënd. Ai që ishte nis për ty është për ty. Dhe ai që ishte nis për atjetrin ishte për atjetrin. Dhe mos mendon se po të isha unë, nuk do ishte ba. Jo. Ajo që nis, prandaj dhe kjo është besimi që duhet kemi ne.
dhe thot Zoti Gjeli Gjelalu në këtë ajet kuranor. Ajo që ka ju prek ju, nëth me lejen e Zotit. Dhe kush beson Allahu, thot Zoti Gjeli Gjelalu, jehdi kalbe. Pra, qëfar do thot kush beson Allahu? Pra, kush beson se këto fatkesi që ndodhin, janë me kaderin e Zotit dhe ndodhin vetëm me lejen e ti, ta kuptoj se Allahu Gjeli Gjelalu do të auzoj atë njëri. E ullëzën jetën e kësaj bote, po pa tjetër që do të lumturoj në këtë botë dhe në botën e përtejme. Prandaj, kur njeriu përballet me situata të tilla, duhet të bëjë durim. Fjala durimi do thotë që ai të duroj duke shpresuar tek Zoti për këtë fatkeqësi që i ka ndodhur, që Allahu Xhelel Xhelalu ta shpërblej. Dhe thon dietarët që durimi që njeriu përballet në jetën e kësaj bote ndahet në disa lloje. Durimi ndaj adhurimeve, durimi ndaj harameve dhe durimi ndaj fatkeqësive, ndaj kadereve të Zotit. Durimi ndaj adhurimeve që do thot njeriu do të duroj për t'u fal, do të duroj për të agjëruar, do të duroj nëse ka pasuri që t'i japi zekati, sepse shejtani çfarë bën? I thot ti ke fitu e me djersën tatë, çysh do të nxjerrësh ti t'i japësh fugarëve, të cilët s'kan punu. Jo, nuk ecet kështu. Momenti që ti ke pasuri, ajo pjesë e pasurisë, nëse e ka mbush kuotën e zekatit, ti 2.5 kësaj pasurisë duhet ta japësh zekat për fugarënjtë të cilët janë nevojtar. Duhet durosh që ta bësh këtë veprim, ose durimi ndaj harameve, ndaj ndalesave që Zoti Xhelel Xhelalu na ka ndaluar. Kuptoj me këtë fjalë, durimi ndaj ndalesave që do thotë, nëse Zoti Xhelel Xhelalu të ka ndaluar mos e bëj veprim, nefsi i njeriu realisht dëshiron ta bëj, po ti frenoje. Bëj durim, mos e bëj këtë veprim. Pra ne thot Zotin Kur'an, inna nefse le emaratun bisu. Nefsi njeriut, gjithmon e nëzit njeriun për e keqja. Po ti duhet ta frenosh. Pra njeriut ka dëshir të bëj harame. Sepse nefsi e shtyn, shejtani e shtyn. Sprovat që janë jashtë e të ndojnë njeriun. Ti duhet bash durim, se kjo është durimi ndaj harameve të Zotit. Kjo është e dyta. Dhe treta është durimi ndaj kadereve të Zotit. Që kuptojnë fjallën durimin ndaj kadereve të Zotit? Ndaj atyre kadereve të cilët t'japin dhimje. Kjo është kuptimi kësajt. Atyre kadereve që t'a djegin zemrën. Për këto duhet durosh. Në momentin që vjen një kader, njeriu ndodhet para këtyre që quhen sprova, ose atyre kadereve që shkaktojnë dhimje, ka 4 gjendje. Gjendja e parë është që ai ankohet, që kjo është e ndaluar. Gjendja e dytë është e pranon. Gjendja e tretë kënaqet dhe gjendja e katërt falenderon Zotin. Që ta kuptojmë pak. Gjendja e para është kur i vjen dikujt kader, smunje, vdekje apo humbje pasurie. E para ka njerëz të cilët ankohen, kur i vjeni diçka thotë o Zot, pse ma banë këtë mua? Nuk i flitet Zotit në këtë lloj forme, pse ta bërë ty? Allahu Xhelel Xhelalu për çdo kush që ka ardhur në jetën e kësaj bote do sprovohet. Dhe në momentin që ti duhet të kuptosh që në këtë botë që ti ke ardhur do sprovosh, duhet durosh. Nëse ti shpreh pa kënaqësinë tënde dhe ankesën tënde duke thënë o Zot, nuk e meritoja unë këtë, dije se ti nuk e duru. Përkundrazi, përveç fatkeqësisë që të ka prekur, ti e shton fatkeqësinë me një fatkeqësi tjetër që tregon pa kënaqësinë ndaj Zotit, ndaj veprimeve të tij. Ne duhet kuptojmë se Zoti nuk vepron gabim. Zoti është i urt në veprimet e tij dhe është i drejtë në çdo veprim që Allahu Xhelel Xhelalu vendos apo bën. Ne besojmë se është i drejtë absolut, pa marr parasysh na pëlqen apo s'na pëlqen ne. Dhe Allahu Xhelel Xhelalu për cilësive të tij është i drejti absolut dhe i urti, që i vendos gjërat në vendin e duhur dhe që janë drejt veprimet e tij Xhelel Xhelalu. Dhe ne nuk mendojmë se ajo që na preku ne, mendojmë se Zoti gaboj. Jo, nëse ti e ke këtë menim, duhet kuptosh se ti nuk e duruar një, dhe mendon keq për Zotin tënd, dhe për vetë fatkeqësisë që ty të ka prekur, e shtove fatkeqësi me fatkeqësi tjetër. Pra që do thotë Zoti darujt se kjo nuk është cilësi e besimtarit. E dyta që thonë dietarët, kur njeriu përballet me situatë të tillë, është, e para është pakënaqësia që kjo nuk është cilësi e besimtarit, ankesa që quhet, e dyta është pranimi. Pra i as nuk zot, pra nuk kënaqet, pa as nuk falenderon. Thjesht dorzohet i themi ne,
pranon atë që Zoti Gjellegjellaluhu ka caktuar. E di që kjo është për Allahut, po nuk naqet një dhe as nuk falenderon Zotin për këtë gjë. Normal që në këtë rast kjo është besimi i themi normal, por që nuk shpreh pa kënaqësi, që do thotë realisht besimtari këshillohet të jetë i tillë që të durojë dhe ta mbarti veten e tij ku përballet me situata të tilla. E treta është që kënaqet me atë që Zoti ka caktuar, thotë inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Të Allahut jemi, tek ai do kthehemi. Kënaqet me atë që Zoti ka caktuar. Edhe dorëzohet. Kurse e katërta është që kur i prek fatkeqësia i falenderon Zotin. Kjo është grada e lartë e besimit e imanit që i ndodh besimtarve të rrallë kur i vjen një gjë e tillë që e prek, e shqetëson apo e lëndon zemrën e tij. Në këtë rast është niveli ose grada e lartë e besimit që njeriu falenderon Zotin për atë që i ka zbritur. Kjo ka kështu ka qenë i dërguar nga Allahu, kur vinte ndonjë fatkeqësi thoshte elhamdulillahi ala kulli hal. Falenderoj Allahun për çdo gjë, për çdo veprim që ai ka vendosur për ne, mirë apo e keqe. Pra, do thotë që në këtë rast besimtari falenderon Allahun. Ajeti kuranor kur Zoti Gjellegjellaluhu thot wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wan-naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashshiri sabirin, thot Allahu ne do t'ju sprovojmë, thot Zoti Gjellegjellaluhu i tregon njerëzve që ne do t'ju sprovojmë, thot me frikë, me uri, me paksim pasurie apo me vdekje, thot po përgëzoj ata të cilët durojnë, të cilët çfarë thonë alladhina qalu alladhina idha asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ata të cilët, kur i prek fatkeqësia, thanë, të Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. Për këto, thotë Zoti Gjellegjellaluhu, Allahu ka përgatitur falje dhe mëshirë, dhe realisht ata janë të ullëzuarit. Këto janë njerëzit e ullëzuar, që Allahu Gjellegjellaluhu ja ka ullëzuar zemrën, që kur i ndodh një fatkeqësi, apo i ndodh një veprim, ata dinë se si e menaxhojnë veprimet e tyre, ose shprejet e tyre, ose pra të gjithë ata të cilët Zoti Gjellegjellaluhu ka orientuar dhe ka këshilluar besimtarin. Pra që do thotë nëse të preki diçka, di se si ai reagon me qëllim që të marri atë sevapin dhe shpërbimin e Zotit. Nëse duron, patjetër që njeriu lumturohet në jetën e kësaj bote, po ashtu lumturohet dhe në botën e përtejme. Kjo është e dyta që besimtari arrin lumturinë në këtë botë. E para ne thamë falënderimin ndaj begative që Zoti Gjellegjellaluhu ka dhënë. E dyta, durimin ndaj atyre fatkeqësive ose ndaj atyre caktimeve që Zoti Gjellegjellaluhu ka caktuar për ty. Dhe e treta është të kërkosh falje për mëkatet që njeriu bën gjatë jetës ose për mangësitë që ai tregon ndaj krijuesit të gjithësisë. Kërkimi i faljes ndaj veprimeve është e cilësi e besimtarit, sepse profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thot me një hadith, lumë prat njëri që kur dali para Zotit ti, do të gjejë në fletoren, ose në librin, kur do të dali para Allahu Gjellegjellaluhu, sepse libri i llogarive të ti, dhe i veprave ti, thot lumë prat njëri që do të gjejë në librin e ti, shumë kërkim falje. Do më thanë që kjo njëri gjithmonë ka qenë për atyje që i ka kërku falje Zotit. Ka thonë o Zot falë, se njëri u gabon. Dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thot, çdo njëri gabon. Po më i miri i gabimtarve është ai i cili pendohet. Pra, çënia e njeriu të gabon. Por Allahu Gjellegjellaluhu na ka ligjëruar neve një adhurim. Dhe kush është ky adhurim? Kërkimi i faljes. Në momentin kur ti i kërkon falje Zotit Gjellegjellaluhu për mëkatet që ti di, po edhe për ato mëkate që ti nuk i di, po gjithmonë ti je në kontakt me çfarë? Me kërkimin e faljes duke thënë Zot fal, astaghfirullah, astaghfirullah. Zoti Gjellegjellaluhu ti fal mëkatet. Pra, njeriu gjithmonë e nënshtron veten e tij. E përul veten e tij para krijuesit të gjithësisë për mangësitë që i tregon ndaj Allahut Gjellegjellalu. Sepse krijesat, ne në përgjithësi krijesat nuk janë perfekt. Ne jemi futë në këtë besim që të mundohemi të bëhemi të plot. Po do të arrim dot? Do të realizojmë dot? Nuk e di. Ne përpiqemi të jemi devotshëm. Ne përpiqemi të jemi mos kemi mëkate. Ne përpiqemi që të jemi me atë formën dhe atë mënyrë që Zoti kënaqet dhe e don prej nesh. Po ndoshta nuk jemi 100%, mund të jemi 50, mund të jemi 20, nuk ka lidhje. Po ti mundosh gjatë gjithë jetës tënde që ti jesh në mënyrë të plot. Edhe gjithmonë kur ti e bën një veprim,
i kërkon falje Allahut xhël xhelal duke thënë o Zot, fal për mëkatet e mia. Prandaj thot profeti Ali sallallahu selam me hadith ittaqillaha haythu ma kun wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Thot profeti Ali sallallahu selam, kudo që ti jesh, kije frikë Zotit. Dhe ndiqe veprën e keqe me një vepër të mirë. Dhe thonë dietarët, si mund ta ndiejë njeriu veprën e keqe me një vepër të mirë? Vepra e keqe në momentin kur njeriu bën mëkat, përveç vepra më e mirë që bëhet në këtë rast është kërkimi i faljes. E bëre një gabim, e bëre një mëkat, kundërshtove krijuesin e gjithësisë, nuk ka vepër më të mirë që mund të bëjë njeriu se sa kërkimi i faljes tek Zoti Xhelel Xhelalu, duke thënë o Zot, fal. Gabova. Dhe kërkimi i faljes patjetër që kërkon sinqeritet, pra ato kriteret ose ato kushtet e pendesës. Pra që do thotë, njeriu të ketë keqardhje për atë që veproi, pra në momentin që ti bën i mëkat, duhet të kesh keqardhje, tani shke zemra jote që bën ai veprim të keq dhe ndjen peshën e asaj të keqes në zemrën tënde. Kjo quhet keqardhje, se ti ndjen peshën e asaj të keqes dhe ta shqetëson zemrën tënde. Kjo është e para. Pra ta ndjesh këtë keqardhje që ti e bërë atë veprim. Dhe e dyta, të heqesh dorë më njëherë për atë veprimin, pra për atë mëkati që ke bërë. Dhe e treta, momenti që heq dorë, ta vendosësh në zemrën tënde dhe në shpirtin tënd që kur nuk do i kthehesh më atë mëkati. Dikush thot, po hoç, po ne prap gabojmë, s'ka problem. Po ti i plotëson këto kritere që ti ke keqardhje. Pastaj heq dorë për atë mëkati, pastaj e vendos se ti nuk do e bësh më atë. Kjo quhet dhe kërkon falje Allahut, do thotë që Zoti e fali këtë njeri. Po gjatë jetës, njeriu prap gaboi, prap rrëshkiti, prap ai duhet ta përsërisë këto kritere. Nëse vazhdon gjatë gjithë jetës tij në këtë lloj gjendje, prap Zoti do e fali. Vjen një hadith profetit Ali sallallahu alajhi wasallam, i cili thotë, hadith kutsi, që është hadith i shenjtë. Thotë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith e mbyll se po vete ora namazit, thotë që Allahu xhelel xhelaluhu thotë kënaqet me robin e tij kur gabon. Ku ai mëkaton, pendohet tek Zoti dhe thot Zoti, robi im e kuptoi dhe besoi që ka një Zot që i fal gjenafet. Dhe kërkoi falje mua, unë e fal atë. Prap bëri gabim për herë dytë. Prap një të fjalë bën. Dhe Zoti thot që robi im e kuptoi që ka një Zot që fal gjenafet. Dhe më kërkoi falje dhe unë prap e fal atë. Herën e tretë po kështu, pastaj thot Zoti, unë do ta fal robin për sa kohë ai është në këtë gjendje. Pra mëkaton dhe kërkon falje, unë do ta fal atë njerëz. Kjo është mirësia e faljes, e kërkimit faljes. Që do thotë, nëse kërkon lumturi në këtë botë, falenderosh për ato mirësi që Allahu ka dhënë, të durosh ndaj fatkeqësive që Zoti Xhelel Xhelalu ka caktuar dhe të kërkosh falje për mëkatet që njeriu mund të bëjë gjatë jetës. Nëse bën këtë, arrin lumturinë në jetën e kësaj bote, po gjithashtu lumturohesh në botën e përtemje kur dalësh para krijuesit gjithësisë. Lutim Allahun Xhelel Xhelalu që ta bëjë dobim me këtë që ngjuam Zoti, ashpër bles subhanakallahumma.